Policia greke ka zgjësuar një plantacion me mbi 12,000 rën kanabis dhe ka deklaruar se të ardhurat e organizatës kriminale për llogaritën në më shumë se 6 milion euro. Janë arrestuar 6 pjesëtar të grupit grek dhe shqiptar, ndërsa janë shpallur në kërkim 7 të tjerë. Si kreu organizatës kriminale, është identifikuar një shtetas shqiptar që i ka shpëtuar arrestimit. Ka shumë gjasë që policia greke të nxjerr kundër tij një urdhër ndërkombëtar arresti. Plantacioni u zbulua në vendin e quajtur Stefani të Beotis, rreth 50 kilometra nga Athina. U sekuestruan 12,800 rën kanabis, një kalashnikov me 26 fishek, një pistolet, 5 armë gjahu, një shumë parash prej 5,310 euro, 10 telefona celular, 3 palë dylbi, si dhe pajisje të plota për kultivimin e kanabisit. Policia vlerëson se plantacioni funksiononte që prej disa vitesh. Vetëm investimi në infrastruktur për llogaritet në 1 milion euro. Zbulimi plantacionit i ka dhënë shkas medias gjermane të komentoj se Greqia dhe Shqipëria janë dy prodhuesit më të mëdhej të kanabisit në Europë. Çdo vit në Greqi sekuestron tonë të tërë droge. Shqipëria, por edhe Greqia fqinje, konsideron si dy vende në prodhimin më të madh të kanabisit në Europë. Një pjesë e mirë e prodhimit transportohet në rrugë detare në Itali, ndërsa pjesa tjetër shpërndahet në qytetet e mëdha, kryesisht në Athinë dhe Selanik. Por edhe në ishu që destinohen për të pasurit, shkruan shtypi gjermani cituar nga Radio Deutsche Welle.